Vitin e kaluar mira pas 21 prej Shqipërisë, si vjet pritet më u dyfishu ose më trefishu. Okej. Okay. Prej Maqedonisë kanë që 6 pritet më 5-6 fishu, domthonë se e kanë marrë një eksperiencë shumë të mirë dhe kanë transmetuar tek shoqënia atje që është ja vlen me shkumë, vizitu Prishtina e kësi. Ka pas prej Zistrës, vitin kaluar, si vjet janë disa që marrin pjesë gjermanë, po them shqiptarë nga Zistra. Mm. Ose shqiptar nga Gjermania, po janë gjerman që kanë mëthu ekstra për shumë. Honsi edhe... Po, bashkë. Shumë të honsi. E mandej, janë një dy vojza nga Italia kanë marrë pjesë, kështë që... Oh.